Çdo ditë dy komunitetet rom dhe ai egjiptian në vendin ton hasen me problematika të cilat vështirësojnë jetesën e tyre. Komuniteti rom dhe egjiptian bën pjesë në atë komunitet ku prirja e popullsisë së tyre është gjithmonë në rritje në krahasim me popullsinë në shumicë. Ne ishim sot me kameran ton pranë komunitetit rom në zonën e Nishtullës, pam nga afër varfërinë e tejskajshme të më shumë se 30 familjeve pranë kësaj zone. Por për të njohur edhe më nga afër me përditshmërinë e tyre, ja se çfarë thot një minoren 16 vjeçar rom për mënyrën se si ai është rritur. Unë jam 16 vjeç. Emrin e kam Keri. Si jeton ti? Je në shkollë? Jo. Unë më shem për familjen time dalë për kanaçi. Po gjeta prap hiki në shtëpi, shkoj dalë prap, po s'bona, prap. Pa që a thotë zoti. Për i sa vitesh bën këtë punë? Më kisha që gjysh vjesh e mridhja, që një fakto hekat ka naqët. Si është një ditë e tilë, si është të mbledhë shekur, ati e akoma i vogël? O, së është mi me mbledhë më shimë, sa më quni e rive shimë, është turbë për mu. Më gjatë unë s'kam të ma turbë, se do të turbinë. Po një mojnë a njonin, me e mi dekshë, i thëmë farim derit. Shkoj marë bugë. Vështirësitë më dha hasin edhe gratë e komunitetit të Rom, kushtet e vështira ekonomike, papunësia, si edhe mos pasja e një shtëpije ku të strehohen, ka sjell për to një sër problemesh. Se ty shmërina ke unë vend durët në kokë, tavani po më bjenë kokë, qa bjenë jash bjenë menë. Kam bë një aksident me burin, burin djerë për bidona, dilja bashkë me ate për bidona, tani unë një rrinë në shpi pesë që të më sidi burri bukën, se vetë nuk jam aja aftë. Juaj, vetëm në përmjet? Diskutohet biles, neve nga kanë vanë, nga kanë shkuj temat për sahat, për drita, asistencë nuk marë, nuk i di se si do të aveprojnë, ma kanë pre ujtin 2-3 herë. Pastaj me gjitha temi se ne trim dhe pa drita këtu, pa egzagjerim, tu ka hangër mio fmin me i ka hynë goj mio ma gjinoje, qa katastrofe ka qenë, edhe është akoma. Është mio ma i malë nga macja. Nanës ja ka hangër gjinin, një komëshi e stime këtu, do me tha, ne kena pa katastrofe dhe spitali e din që ne i kena që 2-3 herë fmit nga kafshimi i miot. është mio ma i malë se macja. Shumë pranë kësaj zone ndodhet edhe qendra komunitare multifunksionale. Drejtoresha e saj Ornela Hamata i shprehet se pjesëtarët e këtij komuniteti hasen me probleme të shumta për shkak se tek këta mungon arsimi bazë. Problemet janë nga më të shumta, por gjithsesi lidhen pjesën kryesore, pjesa më e madhe lidhet me pjesën e punësimit. Është nivele shumë të larta, por duke marrë parasysh dhe nivelin e ulët arsimor që këto kanë, si thosh, hapësirat e tregut punës janë paksa të ulta. Kështu që neve mundohemi që t'i koshillojmë në pjesën e punës, që duhet të shkojnë në punë, duhet përshtatemi një orar caktuar, sepse çdo kompani apo çdo biznes ka një orar që duhet respektuar. Dhe meqense këto janë mësuar, anëtarët e komitetit të Rom janë mësuar që të punojnë, si thua, në formë të lirë, të vetë punësohen, e kanë paksa të vështirë të përshtaten me këto kushtet e punës. Ndodh shpesh në qytetin bregdetar të Durrësit mosmarrja pjesë të rinjve rom në institucionet vendore. Këshilli Bashkia Krall diskuton për këtë kategori njerëzish. Një pjesë e mirë e romëve tregojnë se askush nuk ka dhënë një zgjidhje të plotë për problemet e tyre.